Gongqil. Përshëndetje, unë jam Gongqili. Makina që po prezantojmë sot është Tiguan. Kjo është një makinë modeli vitit 2012. Ne e pastruam makinën me kujdes për transport. Tani, le të shohim pjesën e jashtme. Është e rregull, apo jo? Është i pajisur plotësisht me navigacion. Kam bërë 232.000 km. Mjeti është në gjendje shumë të mirë. Sediljet janë pak të konsumuara, por janë shumë të mira. Sediljet e pasme janë gjithashtu në gjendje shumë të mirë. Bagazhi është gjithashtu në gjendje shumë të mirë. Do të kontrolloj gjendjen e dhomës së motorit. Dhoma e motorit është gjithashtu në gjendje të mirë. Motor 2022. Epo, shtëpia është gjithashtu e pastër dhe e rregullt. Më lejo të dëgjoj zhurmën e shkarkimit. Tingulli i shkarkimit është gjithashtu i pastër. Gongqili do të përpiqet ta ngasë vetë. Volkswagen Tiguan. Ne do t'ju ofrojmë 2 0 CDI me çmimin më të ulët. Ju lutemi të kontaktoni 300 Auto në WhatsApp.